Me ardhin e shtatorit, fillon dhe regjistrimi në qerdhe, kopshte, shkolla të fëmijëve. Por, për të regjistruar, prindrit duhet të paraqesin dhe kartel të vaksinave të fëmijës apo vërtetimin e vaksinave, pasi në të kundërt, nuk do të kenë mundësi që të regjistrojnë fëmijën e tyre. Kjo situatë vjen pasi një numër i madh prindërish refuzojnë të vaksinojnë fëmijët, ku problemi më i madh haset tek vaksina e fruthit. Prindrit janë të friksuar se është pikërisht kjo vaksinë që shkakton autizmin tek fëmijët. Por, si pas mjekës konsultore, Amarilda Alushaj, vaksina e fruthit nuk shkakton autizmin. Me gjitha të, mjekja sjaron për Report Televizion se prej kësaj frike është ullur numri i prinderve që vaksinojnë fëmijët e tyre në moshën një vjeqare. Është ullur, me gjitha të kjo ka zgjatur në kohë, është një periudhë e gjatë që prindrit i trëmben vaksinës e fruthit dhe hezitojnë të kryejnë vaksinën e fruthit. Ja që nuk duhet bërë vaksina e moshës një vjeçare, sepse e para fare frika më e madhe është sepse shkakton autizmin, që në fakt nuk është as pak e vërtet. Një pjesë shumë e mirë vinë vaksinohet dhe nuk kam pasur as një efekt si autizmi për shumë nga vaksina. Efektet e tjera mund të kenë në një temperatur të vogël, në një shenjë që mund të japi vaksina efekt ansor, por autizmi jo. Prindrit, nga informacionet që marrin, si nga rrjetet sociale, ashtu edhe nga miqtë apo të afërmit e tyre, hezitojnë që të dërgojnë fëmijën për të vaksinuar, pavarësisht rrezikeve që ky veprim sjell, si për vetë fëmijën, ashtu dhe për komunitetin. E para është vetë sëmundja e fruthit, përveç ti dhe komplikacionet që jep të mëtejshme që jep mos vaksinimi nga fruthi, dhe sëmundja vetë që shkakton efekt ansore goxha, përbën rrezik për veten, përbën rrezik për të afërmit, për komunitetin, për fëmijët e tjerë në qerdhe, në kokë, është patjetër që është shumë e rrezikshme, sidomos komplikacionet që jep vetë sëmundja e fruthit. Në fillim të vitit u evidentuan disa raste me fruth, si tek fëmijët, ashtu dhe tek të rritur, të cilët nuk ishin vaksinuar. Situata tashmë është normalizuar, por mjekët bëjnë thirrje që fëmijët të vaksinohen.